Pagdit pasi njoftuan se do të hyni në grevurie për shkak të heqjes së ndihmës financiare nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, Shoqata e paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve në Elbasan ka dalë një deklaratë për mediat për të folur rreth bisedimeve me përfaqësuesit e shërbimit social shtetëror, të cilët u paraqitën vetëm pak orë pasi ata kishin njoftuar grevë në vendin ku po mbahej ajo. Sekretari i shoqatës Skënder Sollaku shprehet se ata nuk arritën në një marrëveshje përfundimtare me zyrtarët e ministrisë dhe se i kanë lënë edhe 3 ditë kohë për të vendosur dakordësi mes tyre. Edhe pse kërkua një takim me ministren e shëndetësisë, Ogerta Manastirliun, kjo e fundit thonë se nuk i ka pritur. Unë i kërkova një afat 3 ditor. I tha zotëni, unë duj përgjigje 3 ditë afat. Ato më lohën, pasë jo, ha, shumë shpet ka 3 ditë, ne do dejnë martën tjetër, ke pasys? Dejnë martën tjetër. Gabimi parë që në gënjini e që dhe boshim keme pro, që nuk u bo keme pro, u zgënjim, unë tani po neve këtira menin, t'jemi transferens me ju, unë diloj 3 ditë afat. Nëse të 3 ditë afat nuk majin përgjigje nga kempja e pror, unë prapë në futë në grevurje. Çfarë përgjigje kërkone? Përgjigje është pra që dali vërteta edhe ty në njëzët, rasti imi veçantë, jesë, kjo është e ilja imi. Të gjithë, përfesoni... Përfesoni qatë, në malë, të përfesoni vetë time dhe së qatë. Që të njëzë që i qajnë sot, në për televizore, ju në kini pa vetë, media, të mos tallet, kempja e pror. Kur si pas ligjit, me dëmtime përfundimtare të parikuperueshme, ju nuk duhet të dilni më në kemp, sepse keni kemp për gjithjetën, të përreshëm. Pse kërkoni paraqitje në kemp e prorë? O shkele ligjore. O shkele ligjore. Se për të i kërkohet, jo zotë një më në kam përgjithmon, to pse i këmbik të më qafto të Elbasanit ku jam përgjithmon. Nuk lisin farë, nuk mishin asë dhe përgjithje. Se si ju priti ministre? Fa jam vjetë që di se nuk e din gjithë botën, ku në jenë disa persona me aftësit kufizume, ati në jenë shtetin kam për jorë, për një orë, ku se të tuke ne, për vesën në mashtru, në cunë Tiranë, edhe do një zgëndim me pa fjallë. Në djenin tuaj, sa persona janë prekur nga kë vendim? Pa ka shumë. E do një Elbasan për shkallë republike. Si të duashtë? Unë pa fjallë shkallë republike, dhe. Nga 5.000 persona që janë. Me aftësit kufizume? Asi të këtu, këtu prejken 3.000 veta. Dhe dhejnë 2.000 veta, ne me shtelë kurizua që i kam që i ma prek mu, e ke qarë e kam e të në vëlezët e mi, se kanë bojnë i liqë, vetën liqë nuk shuodhe. Ja, shikone e rrasin atër janë salës, ke fiksi, në datë. Pra edhe një herë, masat që ju do të merë një rrasë nuk plëcohen kërkesa tue? I thashtë, dhe ljapë 3 dita fatë. Pastaj? Grevërije. Ska rrugë tjetër. Edhe nuk do talë mua. Nuk të presë, takime ministrë nuk të bëjmo, se në mashtroj. Ti bëjë kjerë kjo ministrë Shqipëris, ta majë seriosisht të punë tonë, dhe që kojë dhe fiksin aty datë 16-10 orë, dhe nëse unë kam fajë, jam unë bëjë grevë politike, unë që nesër i këmë burkë. Nëse unë si kam gjitha me ligje, që këto ligje mu me kapsu, i kapsu këtë dikushi, mi ka ranë barrylë ka koqë piu, se vitën në Elbasan e ja, bërë dhe trajnime atje për këto mbrojtën drejtë personë ma fësit kufizume, që është invalide, fatë e njëtë, edhe këto ligje mi ka pësua jamu. Në rrasë i Ministria Shëndecisë nuk do të plotësoj kërkesat e tyre, ata thonë se do të vijojnë të protestojnë. Nga këto ndryshime preken të paktën 3.000 persona me aftësi të kufizuar në të gjithë vëndin.